Do shkojmë këto momente me selinë blu është lideri i opozitës Sali Berisha në konferencë me gazetarët. Aeroporti i Vlorës falimentoi para se të fillojë funksionimin. Faktikisht, i ndërtuar mbi një korrupsion të tmerrshëm, ngrehina e tij u shemb para fillimit të funksionimit. Në aparencë, mediat dhe qytetarët Shohin një përballje midis dy aksionerëve dhe në këtë aspekt kjo nuk është një gjë e pazakonshme. Por kjo është vetëm në aparencë. Afera e aeroportit të Vlorës eksplodoi tre javë më parë kur biznismeni dhe politikani i njohur kosovar Behgjet Pacolli doli nga zyrat nga zyra e kryeministrit shqiptar. Doli nga zyra e kryeministrit shqiptar. Tani, që dy ortakë mund të kenë mosmarrëveshje njëri me tjetrin, kjo është një ndodhi e zakonshme. Po që një kryeministër të implikohet në ngatërresën apo në në përballjen e dy ortakëve njëri me tjetrin, kjo është gjëja më e pazakonshme. Kjo është gjëja më e pazakonshme. Ky është moment i cili flet shumë më tepër sesa të gjitha të tjerat. Pra kemi të bëjmë jo thjesht me një përballje midis dy aksionerëve, por kemi të përbëjmë, kemi të bëjmë me një përballje midis shtetit dhe aksionerëve. Kemi të bëjmë me një përballje të tillë sepse siç jeni dëshmitar në qoftë se ju shfletoni arkivat e mediave do të gjeni se janë mediat ato që njoftun fillimin e procesit kundër këtij, kundër atij, pa filluar procesi. Por janë breshëri të pafundme mesazhesh të pushtetarëve direkt të interesuar në këtë aferë që kanë vërshue drejt aksionerëve. Çfarë duhet, cili është morali? Dora e zezë e atyre që kanë stisur këtë aferë të tmerrshme është e shtetit dhe e qeverisë.